turin e falenderimeve për rezultatin e zgjedhjeve të 14 majit, kryeministri Edi Rama e vjoj nga Mati dhe Klosi, ku i bëri thirrje Agron Malaj dhe Valbona Kolos të justifikojnë besimin e qytetarve dhe të çojnë përpara punët e bashkisë. A i premtoj më shumë bështetje dhe projekte nga qeveria. Duke na votuar ne, Klosi na ka sfiduar ne. Duke na votuar ne, të gjitha ato bashkitë cilat kanë qënë tradicionalisht të djatha na kanë sfiduar ne. Duke na hedhur dorashkën kur i thonë dhe duke thonë, okej, doni ta provoni, okej, po jo javi mundësin, tani na e provoni që vota për ju vlen dhe që ju me votën tonë do të sidhja të ndryshim që të tjerët që i kemi votuar për 30 vjetë nuk e solën kur. Një falenderim Rama e kishte jo vetëm për ata që votuan Partinë Socialiste, por për demokratët, të cilët nuk morën pjesë në zgjedhje. Duke i hequr një votë, dhe në fakt i kanë hequr shumë vota, i kanë hequr shumë vota, atyre që dolën për ti të rejgjur zvar pas Berihajt problemet e tyre personale, kontribuan realisht në këtë rezultat. Ky nuk është një rezultat i mirë për Partinë Socialiste, ky është një rezultat i jashtëzakonshëm për Shqipërinë. Pak ditë më parë, kryeministri u ndal edhe në Shkodër, bashkitë të cilën socialistët arritën ta fitonin pas 32 vitesh, ndërsa turin e falenderimeve do ta vijojë deri më 31 maj.